Vajza, populli jonë shqiptar, që ta shqiptar prind të tanë, dhe e rësat, edhe sëtë atë që kanë hale pak, pak to, thët populli fiqiri pak që kanë. Vajzën dohet me eduko, për pas edukatës tjetër të përgjithshme që ja je, në raport me Zotin e me prind të me punë shpisa ndekën, dhe që ujën pjesë është do njëriju, edhe një edukat e veçan dohet për vajzën. Bjo, kime shkuën në fest huj, oj, bi. Baba dhe nana të bojnë rafsh. Baba dhe nana të kanë të loqkës në zemrës nuk kanë ku të qoj. Halkin nuk dërvi. Nuk pëqojnë aty një atje komandant të forcave, komandant suprem të forcave të armatosura. Jeje, për komandant nuk pëqojnë, ata nuk vinë morë komandant, vinë morë një nuse, jo sklave rëbë, po nuse kryese zotit që ja shofin hajrin. Edhe në fakt, kër ja dërzojnë në robin tjetrit, që i thujmë, ja pafsh për hajrë kohët, ja pafsh hajrin. Apo, ja pafsh i hajrin. Apo? Po pra, jo veç shpia, jo veç burri, po dhe vjehërria, e familja, po dhe fisi mare. Edhe fisi mare. Tash aje gru që ka harë, lagje ten, mahal ten, fis ten, të me gjanë të mija tje, pa jesh një pjesë e junja. Tash ma atë gru, nuk e dalej për bijave tona. Asha zote si daloj, sa hi për nga gjaki, bijat e mija i kom bota, i kom përshërina që i katatjes, të në të hujat, por për nga dashëria, respekti, nuk i daloj, a më dhe atë nuk nga daloj neve për familjarëve dhe vetë. Jo, më të nuk nga daloj. Andaj, ajo kur vjen i hapjeshi mahalës, mahalës i hapjeshi, lagës i hapjeshi, e zbukurën lagë, këtë lagë akzohëm, e këna marë një rëbë, në karë filanusja, dhe aje knasjet, e këzohet, e ndërohet, kur t'i vinë kusherit, e kusherinat, e gratë, të burri, të viherria, e njëftohen me nuse, e i shërben, knatësi e mërë kja. Këtë në vlera, këtë në vlera, kjo është knatësi. Kështu kanë jetuar familje qëtarë. U kanë malë këmbre. Asha, zotin, që të së nga sprovoj mërë. Se nuk të dërëj më malku e me nem, edhe me me dvejan dhe këtëri des. Ja. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, besimtari nuk malkan, nuk nem. As për të nemi kur, as nuk du më nem kur. Ja. Nuk ka me nem. E kemë su të babajt, të babaj leja tje, para se më aftu. Nuk ka me nëmë. Qysh ma nëmë e vladin? Qysh ma nëmë? Pase qysh me ndën një gru mja thirë policinë burrit, qysh me ndën e me fletnit e një shtratë? Dhe, e besën, dhe sigurisht, e dinti dhe dinta të këta të shikus, e të ndë gjusë të respektu shumë që edhe policia në thujnë vetë, shumë evokat në thujnë vetë, shumica absolute rastave, 90%, jenë sene që nuk javë lenë, brasme, asë telefonin me cuvrë, marë bërë me tjerë policit. Ska për kur gjithë, ka një fjallose, nervozë, një dikarorë, këtë kur gjithë. Që e normale. Që policijat në ratit nuk kanë, që e normale. Policijat në ratit nuk kanë qarë, se se kanë mishë, kanë prej, kanë bërë salata, që e ku për njëve, më li burra, se ka mytë, ka bërë gjaki dhe nguhaj që kujna. Kur shkojnë, që ha bërë, kur gjithë fjallose. Ndodhë dhe shkojnë policia, atë e njësë pajtojnë. A më tash ka shkojnë e mruë, në ka qare për e marrë me veti, e me qënë stacion, e me marrë një raport. Pejtë dyve, pse? Rëndohet situatë, pa në? Vesh me rëndu situatë, me kompliku situatë. Qatë do polici? Qatë do polici? Të këshëllën e të rohë. Po me qatë këshilë, të mujtë e mja van veti, mujtë e me. Qatë do polici? Po dhe nëse ta mërë burë të aqërë burë, a bo në zhivje? Aqërë, pëse me që burë më burë? Po s'ka në me që burë më burë? Ty kapi, ty esha të jo burë jam. Onë burë nuk qaj ty. Zotë më sa burë.
Ja, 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 ja. Unë marteshat e mija që më takoj, shkoj të babaja. Nuk mujmo me ty, nuk mujmë se ti. Për e zahë zotë të shumë, funë e më sëmë shëfë një i ka. Vjen babajt një rëdvesh, babajt një rëdvesh, rëdvesh me ty. E të tjertë, anë e ma nuk vjetë. Anë polici nuk qa jonë. Jo, pasha, zotë. Dhe gruja, gruja dëvëqme, e meqme, nuk e bën punën kur për e të polici. Po nëse burja e shpirtin fët, e bën kabull, në ka pëteshat krejt, e jo nga që burë e polici me rras burën në burë. E runa, zotë, nëse vje burë dhe me mytë një me, që është dhuna, dhunë, me armë, me nëjë armë, shtaftat, nëzita, e bën grunë për spitala, stakfurullah. Idehën, atë në rastë dhe që anë taku, se nuk pëthjerë policinë tash për me që këto borë, po më të gjinë atë me të një mu për qatë moment, se këtë ranu, këtë ranu, këtë kësantë është i trendë, se për s'ka menë, është idehën, se këtë adihën, se s'ka kështë pështanë atë, s'ka kështë, kënë e cki, vjehre cki, i veç me borë, kërkan se ki, me gjallartë borë, cki afer kërkan, andë e ma të afert me ki policinë. Ata në këtë ras nuk i këthirë me dënu borën, për këthirë me të një mu me pështu për zullu me tina. Ndërsa borën pa të rashë pra kërë, pa të bërë kërë gjë, të mja pro borën. Ose për i fjallu se të bërë një pro policinë, ja, për sve nësës. Zotë i drejtoftë, o zotë.